Quhem Jani Kokdhima, jam maturant në gjimnazin Besnik Syke. Pyetja ime është pak ndryshe nga të tjerat. Në marrëdhënien që keni ju me fëmijët tuaj, pra cilat janë ato marrëdhënie, a tregoni ju tolerant me ata, se edhe ata kanë moshën tonë, domethënë janë adoleshentë. Faleminderit. Pa dyshim që përpiqem të gjej sa më shumë kohë për të kaluar me ta. Natyrisht që jam tolerant, po jam edhe kërkues. Kjo natyrisht varet edhe nga vetë fëmijët. Toleranca është gjithmonë relative. Megjithatë, është e rëndësishme që ata të kërkojnë sa më shumë nga vetja. Kjo është pa dyshim, besoj, e rëndësishme që çdo i ri të kërkojë sa më shumë nga vetja, sepse sigurisht që kërkesat dhe pritmërit tona janë gjithnjë shumë të mëdha. Por ajo që nuk toleroj është gënjeshtra dhe mashtrimi. Këtë e kam dhe për fat mirë nuk jam zhgënjur deri tani. Kështu që te notat edhe tolerojmë, sepse kuptohet që edhe nënta shoqë e 10-s është.